Për shëndetje fëmi, në fakt sot doja që t'ju lexoja një poezi të një shkrimtari shqiptar që ka bërë shumë poezi të vogla dhe shumë të bukura për fëmi, por që nuk jeton më dhe që quhet Tasim Gjokutaj. Nuk e gjeta librin me poezi të Tasim Gjokutajt në bibliotekën e fëmijëve të mi. Ata e lexonin shumë kur ishin vegjël, por me sa duket duhet ta kenë falur librin diku. Edhe me këtë mendova që në fakt ne kemi nevojë jo vetëm për librat që kemi në bibliotekë, por edhe për libra të tjerë të rinj, se kjo periudhë në shtëpi do të jetë gjatë. Kështu që uroj shumë që javën e ardhshme qeveria bashkë me dyqanin e ushqimeve të hapi edhe libraritë si ushqime për shpirtin. Po deri atëherë neve do të lexojmë librat që kemi në shtëpi, por edhe në internet mund të kërkojmë dhe të gjejmë shumë tekste dhe poezi, siç gjeta unë, për shembull, një poezi të Tasim Gjokutaj, të cilën kam shumë dëshirë ta ndajmë bashkë, sepse do ta shikoni që na duket shumë e afërt me kohën që po kalojmë. Poezia titullohet Kush vallë më shpëtoi. Një bletë krahëlet tek shkonte fluturim, aty në pyll të blerë u ndalë te një burim. Me mjalt ishte ngarkuar, e lodhur ish sa s'ka. Pa pritur, pa kujtuar, rëshqiti edhe ra. Ju njomën të dy krahët, e më kotë po përpëlitet, bubu sa keqë, po mbytet. Plumbi bori bardh, krehpen dhe të mire mirë, edhe mbi burim ka ardhë të shihet në pasqyrë. Pasqyra e burimit, çka sot që s'është e qetë? Aty diçka lëviz, aty po vdes një blet. Plumbi te një lule shkoi me nxitim dhe mori një petale e hodhi në burim. E hodhi pranë bletës dhe bleta pak na pak u ngjit për mbi petale, tamam si mbi një varg. E pylli tundi gjethet, i gjethet bën erë. Kjo era shtyn petale e tej në breg e nxjerr. E dielli lëshon rreze, e rrezet ngrohtësi, e bletës të dy krahët ju terën përsëri. E zu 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 kjo bleta u ngrit e fluturoi dhe pyllin e pyeti. Kush vallë më shpëtoi? E pylli ju përgjigj. Ty të shpëtoi pëllumbi, kjo bleta e kërkoi, por nuk e pa gjukundi. Ja në koshere hyri edhe pa pushuar fare, me mjalt nga mëj miri mbushi dy lëvosh garre. E mjalt si kë mjalt, kur kund nuk mund të gjesh, kjo bleta do t'ja qoj pëllumbit si peshqesh. Nga pesha djerë së t'vu, po fladi e fladit, sa mbriti te burimi, o bobo që pa në sytë, aty na pas kësh mbritur më parë, një gjuetar, dhe qiften kishte ngritur, pëllumbin për të vrarë. Në qast kjo krahleta, gjithë mjaltin e lëshoj, dhe në kapak të syrit, gjatarin e thumboj. A i bërtiti, e qiftja bëri bam, e sa që matë kuturu, su panë se nga vanë. Pëllumbi hapi krahët, e tutje fluturoj, e pyllin e pyeti, kush valë më shpëtoj? Ajo që pak më parë ti shpëtove jetën, Pëllumbi e kërkoi, por nuk e gjeti bletën.